pse e prish? E prish sepse thash. Do t'i japim më fuqi me. Si do shkosh në KQZ ti se ja ku është? Do regjistroj një koalicion. Koalicion? Prapse prap. Do shpia lëris, po themi, ose një ndoshta një emër tjetër, meqense e ka marrë. Prapse prap është ndryshe kur thua PD, që është PD-ja historike apo ja, edhe për syrin veshin e çdo votuesi. Është një sigël që njeriu shkon të voton demokratë gjithnjë me sy mbyllur se sa është PD. Se po flasim për një popull që hedh sheqer në kutitë e votimit, ëh. Kështu që sigla ka rëndin e vet. Brenda unë jo vetëm më tregti, edhe në unë shoh deri me 3 nëntor nuk nofta është parakoshëm për dhënë një mendim timin se si do shkojë kjo marrëveshje. Nëse 3 nëntori prodhon atë që duhet, pra që Partia Demokratike, sigla, mirë, 6 marsi ishte një tregues që sigla. Po prapse prap nuk fitojnë gjitha bashkitë, fitojnë vetëm Shkodrën që ishte Basion. Tani, përballë gjithë kësaj makinerie Erla, duke ditur që Rama ka çdo lloj pushteti, duke ditur që betejë për mua, nëse do vini, nuk e di si i ke pyetur, po betejë nëse fiton ose jo ky koalicion që ka firmosur sot betejë është Tirana. Po sigurisht Tirana. Nëse marrin Tiranën, ka rënë pushteti politik. Por mu ka rënë Rama. Apo jo. Bie moralisht politikisht. Do të diskutojmë datën me çfarë kandidati bie. Tirana është betejë më e madhe ose Waterloo-ja e madhe e këtyre zgjedhjeve.